Pas arrestimit të ish presidentit Ilir Meta ka ardhur edhe reagimi Departamentit Amerikan të shtetit. Një zëdhënës si Dash u shpreh për zërin e Amerikës se Washingtoni mbështet përpjekjet e SPAK-ut kundër korrupsionit të nivelit të lartë. Shtetet e Bashkuara mbështesin përparimin e Shqipërisë drejt sundimit të ligjit, përfshirë përpjekjet e SPAK-ut për të ndjekur penalisht korrupsionin e nivelit të lartë dhe krimin e organizuar në përputhje me ligjin. Ish presidenti Republikës dhe kryetari i Partisë Lirisë, Ilir Meta, u arrestua të hënën me urdhër të strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. SPAK detajoi të hënën në një njoftim publik se Ilir Meta dhe ish bashortja e tij Monika Kryemadhi, në bashkëpunim me styre dhe me funksionar të tjerë publik, dyshohet se kanë kryer korrupsion pasiv, pastrim parash dhe fshehje pasurish në një seri episodesh që nisin nga afro 15 vjet më parë.